jam këtu për të ftuar demokratët dhe demokratët e degës dytë partisë demokratike, mbështetësit tanë, por të gjithë qytetarët e Tiranës, të gjithë qytetarët shqiptarë, në emër të idealeve tona demokratike, të vlerave që ne besojmë, të dalim nesër në shesh për të ngritur zërin tonë. Nesër në Tiranë janë mbi 1000 gazetarë. Nesër në Tiranë janë shtetarët më të lartë të Bashkimit Evropian dhe vendeve të Ballkanit Perëndimor. Normalisht si parti që kemi përmbys diktaturën komuniste, si parti lokomotive proceseve integruese, që kemi integruar Shqipërinë në komisionin në Këshillin e Evropës, në NATO, kemi firmos marrëveshje stabilizim asociim, kemi hequr vizat, kemi marrë rekomandimin për status të vendit kandidat. Ne duhet ishim të gjithë në fest. Por ne nuk mund të jemi nesër. Ajo është protestë dhe nuk është fest. Duhet të jemi të sinqert me miqtë tanë, me gjithë dëshirën që kemi ne, sepse aty bashkë me ta ulet një njeri karrigja e të cilit qëndron mbi dhunimin e votës suaj, mbi vjedhjen e votës qytetarëve shqiptar. Qëndron njeriu i cili ka shndruar shtetin në një makineri elektorale gjigande, kryekput antidemokratike. Qëndron njeriu i cili përdor 100 milion euro për të bler votat, përdor bandat dhe vendosin fund sistem në patronazhistëve,